special. Next, Consul for traffic. You suck. Trumbull yet, man yet. DJ Haynes, это прой, мятом байте, то топит, пати башлы. Опала, я мисс мяч от я. Сверху. Браун. Лохода тебе, консул. Тема сирена тебе. Ньюзе де Пен Стейт. Вандасит 4-3. Фенер. Këtë mjafti mirë, por jo edhe finalizimi në tërë kërcim nga... Konsil, për Burim Zekicin, Valtrin Hajio. Dhe njerë Konsil, dhe në tonë për 2 pikë realizon. Allan të Fener. E po, qëfar kombinimi e... DJ Hayes for assistimi Hayesit bat ndesh janë zhvilluar ndërmjet këtyre dy skuadrave. 21 duele i kanë takuar 5, vetëm 6 skuadrës Mitrovicas, edhe Jaku është shënimi i pari. Tentemi Agjiu nuk shënon Serave Juniku, e unë topin Konsil Hayes për 3 pikë. Kjo është e kontakt, Hayes, Konsil në blok, Hayes për Konsil, aksion i mirë, Azemi, gatron pak sot, Hayes, dhe për tonë, gjertu për njashtë, Hajiu, në vendur të gjuaj, Hajiu dhe për tonë, perfekt pasim. E funit Zahir që inkuadron Guantaku, Konsil, lufton me Mac Paulin, një mismatch atje, dhe e shrydzon. Njërën më të mirë, më të shumë. Gjabari Kregu sonte ka huqur të gjitha 4 tentimet. Fener, për Konsilën atje. Shënime të balancuar nga gjitha anët të klojtarët e treqës. Atje Morina tentim për 3 pik. Davis kërcen atje lartë. Upa, qëpar blokate. Konsilët e vjetë të top. DJ Haynes. Haynes, pardon atje, tenton Haynes mbi bankën, kundërshon një shpeti umbun dhe Haynes për mrekulli atje, 3-1 është, opa, për sëri topi shkon të Agonsin Moni, cili këtë herë në shkon dhe në loj është Konsil, e për Konsilën nuk folëm, ja Konsili cili e ngulli dhe e barazon rezultat. Wankua bloki dy fishtin Wankuas atje për Davisin, mirë po mbrojtje, jashtë zakonisht agresive dhe mirë e trepqës. Bylli atje me një herë e mdedhin mbrojtjen, Altin Morina blokohët nga Konsil dhe kundër Solmi shpejt.